Po, çfarë mund të fshihet? Më shaqje sipas teje. E kam këtë pyetje edhe për Osman. Çfarë është ajo që ne ndoshta nuk e shikojmë dot? Sipas jush. Kam të drejtë të mendoj, nëse doni t'ja kaloni fjalën Zotit Osman, më kënaqësi, por mund ta përfundoj me një tjetër. Po, përfundoj, përfundoj ti, pastaj. Kam të drejtë të mendoj që kjo situatë është një situatë binomiale ndaj kryeministrit edhe babait Edmondit, dhe nuk përfaqëson qëndrimin apo mendimin apo lëvizjen e çfarëdo lloj mase dhe mënyre të komunitetit bektashi. Është ky binomi këtyre dy personave, të cilët njëri në emër të shtetit dhe tjetri në emër të kandidatit për shtet, komunitetit vetë, që unë nuk kam asnjë sinjal që ta mbështes këtë ide, kanë dalë për arsyet e tyre, që mund të aludohet nga hedhja e shashkave për të mbulu periudhën parazgjedhore, tronditjen e njerëzve, dhënien e mesazheve që pra mund të jetë një gjë e tillë. Po, të po influenca të huaja, muzhaqi? Influenca siç po e thoni dhe ju tek spekulimet, jo, unë po pyes, nuk e di. Po, po, patjetër, nuk e kam tek ju, e kam tek ideja në vetvete, ju bëni një pyetje drejtë si profesor si media, po në vetvete duket një ide spekuluese, edhe pse mund të rezultojë vërtet pse jo më pas, që mund të ketë agjetuara të huaja që të ndërhyjnë në drejtim të prishjes së këtyre ekuilibrave apo të hapjes së disa hapësirave të posaçme për të krijuar precedent të tjerë. Njëri për këtyre, le të themi, ilustrimeve pash në shembullin e ish ambasadorit Mal Berisha në statusin e tij për sa i përket një takimi në vitin 93 në Stamboll midis krerëve botërorë të themi abrahamike ose monoteiste, u kishte pas përfaqësues edhe nga Shqipëria me të ndjerët Habi Sabrif Koçi, po ashtu edhe Dereshat Bardhi, Zefmir Dita i katolikëve dhe rësia e tij në Llatosi nga komuniteti ortodoks, ku ishte hedhur ideja sipas zotit Berisha që ka qenë prezent aty nga zoti Jan Llatos që të bëjmë një komunitet të katërt, sepse në 93-shin kishte vetëm tre komunitete, ishte komuniteti musliman, katolik dhe ortodoks, dhe Ideri dhe Shat Bardhi ishte hedhur me njëherë dhe kishte thënë që nuk jam unë për ndarjen e fesë tonë islame, për ndarjen e popullit dhe kombut tonë, ne jemi për një kombë të bashkuar dhe për një fetë të bashkuar. Pa. Më pas, pati histori dhe jemi këtu ku jemi që kemi një komunitet tjetër, pra ndryshe nga komuniteti musliman, kemi komunitet bektashi, ka aludime që janë në shërbime informative apo sekrete, dhe mund të fuqishme, si që po aludohet që Izraeli ka dorë në këte, apo tjerë dhe më guzimtarë, thonë që edhe Amerika ka dorë në këte, për të mundësuar që këtu të bëhet një bazë ku të vinë sionistët që të përzihen nga Izraeli, e do kenë mundësi të rehabilitojnë veten e tyre në Shqipëri e tjerë e tjerë, për derisa nuk kemi të dhëna informative të sakta, derisa nuk kemi gjërat të cilat mund ta ndërtojmë të lloj pretencash apo të lloj aludimesh, mbeten thjesht edhe vetëm spekulime të cilat mund që autoritetet t'i marrin në konsiderat për qenë të vëmendshme dhe tyre, por ne si analist e kemi të vështirë që t'i trajtojmë se të tilla, përsa kohë që kryeministri jon i lën gjitha gjërat me kapak mbuluar, mbledh atë avullin për çefin e vet, po çfarë valvulë të doj dhe mbyll çfarë valvulë të doj dhe e lën në radhë parë, jo në analizë, po e lën popullin e tij të paqartë përderisa i nis muhabetet nga Amerika e përfundon ku diun se nga Kina. Këtu ne kemi jemi thjesht fomi çapo bë ky e çfarë do na thotë herën tjetër. Po. Kaq e paqartë situata dhe çuditshme. Osmani, do t'i shkoj deri në fund apo jo dhe këtë pyetjen për ndoshta influenca ndërkombëtare në lidhje me këtë tezë. Shikon apo jo? Sigurisht që ka një mas të madhe influencash, duhet të përpiqemi të kuptojmë njerëzit që të heqim paqartësitë. Ky nuk është debat religjioz. Ky është debat politik. E para, e dyta, nuk jemi këtu për të mbrojtur Islamin, as muslimanët, as sunitët, as bektashit. Islamin e ruaj